ritëm energji rinore, por dhe shumë arktim dhe atmosferë festive në Durrës. Në kryeqytetin e turizmit shqiptar, jeta e natës është në kulmin e saj. Lërmishmëria alternativave muzikore që ofrojnë lokalet e natës, apo diskot verore, e kanë kthyer zonën e Curilave, plazhit apo shkëmbit të Kavajës, në pik takimin e të gjitha brezave. Të përbashkët kanë dëshirën që orët e mbrëmjes t'i kalojnë me dozat të shtuara alegrie, që veç notat mbi pentagram mund t'i gjenerojnë. Dinamizmi i valëve tradicionale shqiptare i përfshin turistët e huaj dhe ata bëhen bashkë me vendasit në festat e organizuara pranë detit, ku hareja dhe argëtimi reflektohet në fytyrat e të gjithëve. It was very new for me. Është diçka e re për mua, por çdo muzikë shumë e këndshme. E shijova. But it was enjoyable. Yeah, it was great. Really good atmosphere. Ishte e mrekullueshme, shumë atmosferë e bukur. E dashuroj. Mësuam edhe disa hapa të valleve. It's very different to English music. Është një muzikë ndryshe nga ajo. Është një kulturë tjetër, por u kënaqëm shumë. E shijova shumë, ishte kërcim shumë interesant, bëm qep. I like it very much. U kënaqa shumë, nuk kërceva, por dëgjova këngë dhe u impresionova. Rikthimi në atë dhe i shumë emigrantëve, është mundësia e artë për familjet apo grupe shoqërore për të bërë bashkë e festuar në shoqëri të mirë. Të kënduarit live i dhuron mbrëmjes një tjetër atmosferë dhe për shumë kënd kthehet në mision të pamundur të mos ngrihet në pistën e vallëzimit. Në këto net, vitet mbi supe nuk kanë rëndësi, pasi të gjithë ndjehen të rinj dhe plot energji. Është një mbrëmje shumë e bukur, edhe lokali që ka mrekullueshëm. Atmosfera shumë e mirë. Gjallëria e madhe. Është momenti, është shoqëria që kemi, tafërmin ton, janë gjitha bashkë. Pastaj buz detit, çdo moment është i bukur. Çdo verë kur vinë edhe shokët tanë që jetojnë jashtë shtetit, ne mblidhemi. Këtë sezon, Durrësi është frekuentuar në masë të madhe nga grupe të rinj nga vende të ndryshme të Evropës, për të cilët lokalet e natës janë përmbyllja më e bukur e ditëve të pushimit. Tingujt vibrues të rrymave muzikore dance i kthejnë këto disko buzdetit në vendet më të populluara në orët e vona të mbrëmjes. Është një nga destinacionet më të preferuara, kemi shumë turistë të huaj, por gjithashtu edhe vendasit. Siç e shikoni, lokali është plot dhe jemi super të kënaqur. Kërkesa kemi pas mjaft si nga të huaj, si dhe nga shqiptarët. Mënyrën që ne kemi ndjek me investimin tonë këtu i përshtatet më së miri të gjithë atyre që kanë nevojë për të dalë, për të shijuar jetën e natës. Mirë, u kënaqëm. Shumë mirë, kemi ardhur në Londër. Muzika e lartë vjen deri në orën 24, sepse lokalet janë të detyruara të zbatojnë fashën orare, të vendosur përmes akteve ligjore për huajtjen e qetësisë publike. Por dhe pse argëtimi pa kufi nuk zgjat deri në orët e para të mëngjesit, atmosfera e krijuar, sidomos fundjavave, i kthen këto disko dhe lokale në destinacionin më im të mbrëmjeve verore në Durrës.